I lumi Allah atij qofshim i falë, e ka ditë dhe e din të ardhmen tonë dhe për këtë arsye asnjë krijesë tjetër nuk e din ardhmërinë tonë, saqë këto zemra nuk mundet me na i lexu askush. Për këtë për asnjë njeri mos me pas paragjykim, se ky mendon kështu, i ka planet e këtilla, s'e dini kush i rrin para, kush i rrin mbrapa, askush mos me pas mendime të këtilla. Sepse zemra është kafazi i sekreteve, që këtë kafaz nuk ka mundësi me depërtu askush, as melajkja e Zotit xhelleshanuhu, për me na i shenu si sevap, sikur që nuk ka mundësi as shejtani me na me na i diktu e me na i deviju do thotë ato. Për këtë, ky kafaz i sekreteve të Zotit quhet zemër që e din veç i lumi Allah dhe nuk ka akses, nuk ka mundësi për me hy dhe me i lexuen askush pos i lumi Allah xheleshanuhu.